Do përgjigjesh si punë. Shumë sinjifikative. Përgjigjesh si punë. Nuk është punë, mos e Jo, si punë nuk përgjigjet ai. Po fillove nga pyetjet o Aldo, po pse kështu më? Jo, Aldo e ka thënë, ai është skuth. Gjesti, Ka thënë skuth i vogël, pas skuth i vogël. Ja ka thënë. Ndjeni mirë apo ndjeni keq? I fut dy gishta këto, ç'a themi ne? Aldo, i fut dy gishta këto hyn E thellit. ka që to, e ka që E ka që to. Do të më hyjë ti thellë një. Unë Do bien dashuri Pa qa thuma, Aldo, po shqyr që bole nam, ja gëzuar Aldo, hajde na trashëgosh herë. Trashëgosh Aldo. Po kokë verë. Për kokë të beqarëve, për kokë beqarëve, edhe për kokë mashtrusve. Cigara? Gerda kështu me diferencën e moshës s'ke problem te Aldo, se e kishe te mua diferencën e moshës problem. E diskutoja. Ja, 25, 26 janë shumë. Shumë janë. 26 vjet Po. me Ore juve, ore juve Bashkuta janë shumë, se në prime tas janë shumë, ta nuk janë të shumë. Jo, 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 Ja janë të 26 shumë. atë të thonë. Po pse rre? Paralelisht. Po pse rre? Ja pra, po në prime të gjë tjetër. Po duro pra ta them. Po s'kam durim Jo, fare jo, se tjetër. goca, Po goca ta them, thonë, s'do jo. se rre. Mos ma Është paralelisht, është sërish babai i saj, paralelisht ajo është. Me mosha Sërish shi quhet. babai. Çfarë të bëj? Ka të bëj, 20 vjet më të madh, 20 vjet më të vogël, Do mos ja Charlie maj atë Chaplin halti. kishte 56, Ti shikim të tuja, Jo, jo. mos ja maj hallin. Qysh Ka njerëz.